për të ruajtur kontrollin mbi burimet e naftës, por edhe ato bujqësore në lindje të Sirisë, në mendimin tuaj, cilat janë sfidat kryesore që forcat kurde dhe SBA po përballojnë tashmë? Po tash është interesi i naftës, atë siç e thoni edhe ju, dhe dihet pikërisht tash varet është shteti më i fuqishëm në botë, Amerika i ka interesat e veta atje, po ashtu edhe tash mundohet edhe me kurdet, ashtu siç e thatë, gjeni mirëkuptime dhe një lloj të interesit të përbashkët që edhe kurdët të jenë të kënaqur, po edhe amerikanët kërkojnë atë hisën e vet që çavodi është një risk shumë i madh, po sido që tjetë i ka dhënë forti i bën të gjitha dhe këtë pa drejt ja ka bëu, po sido që tjetë unë po shpresoj që më në fund e kanë kuptuar edhe kurdët që kanë përpara dhe do të bindën atyneve politika dhe ato e kanë patjetër të realizojnë. Zërimi, në enklavat kurde mbi balancën gjeopolitike në rajon dhe marrëdhëniet me Shtetet Bashkuara të Amerikës, si reflekton këtu edhe përfshirja e Erdoganit por edhe Turqisë? Po tash Erdogani mundohet si fuqishit të luajë edhe atë lojën e mbikëqyrësit, apo mundohet të mbaj karrikën edhe aleatin me Rusin, po edhe me Amerikanën, po e din shumë mirë që tash veç një mosër e ka fuqishin që veç është duke rrugës për të djeg, nëse edhe Erdogani mendon që mund ta mbaj miqësinë me Rusinë dhe me Amerikën, e ka gabim, dhe unë kisha shpresuar që Erdogani duhet të thirrë mendjes dhe duhet të thini lloj paqes dhe duhet të fillojnë një çështje bisedime për negociu për një lloj paqes dhe mos ketë asnjëfar të paktën politika të një anshme që një nën palë e kënaqë dhe një nën palë tjetër e dëmton. Ajo nuk është e mirë dhe o shpresoj edhe Erdogani këtë e ka parasysh, duhet të realizojë të gjitha ato bisedime sipas kërkesave që janë në terren dhe mos të kënaqësh veç një nën palë, por të dy palët. E Delimi, për të zvogëluar pjesëmarrjen globale të Shtetet Bashkuara të Amerikës, si ka ndikuar shteti i thellë amerikan në përpjekjet Donald Trump, por edhe si mund të ndikojë kjo në ekuilibrin gjeopolitik? Po tash politikat të administratës së re janë shumë të gjata dhe shumë të larta dhe është ende herët për të filluar me çfarë lloj politika filloi administrata e re e Amerikës, po shpresoj se do të gjejnë ndonjë mirëkuptim dhe do t'i bind ata lloj të popullatës dhe ata njerëz që kanë qenë duke luftuar për të zbrapsur një nën palë një nën tjetër për ta bindë edhe për të ndalë lufta, dhe unë mendoj është një sfidë e madhe edhe për amerikanët, po edhe për evropianët që mund të bëjnë diçka më shumë për të stopuar luftat atje. E çfarë ndërkaj Delimi, çfarë pasojash mund të ketë përfshirja e Shtetet Bashkuara të Amerikës në konfliktet e reja si në Siri, por edhe në Kore për stabilitetin global dhe për rritjen e tensioneve me Rusinë dhe Kinën? Po, nëse fillon Amerika në një luftë në Korenë, atje siç është flidhe përpara në këtë administratën e Joe Bidenit, dhe tash kjo administrata e re e presidentit të ri i ka parasysh ato pasojë çfarë mund të vijë dhe çfarë mund të jenë në të ardhmen. Unë po shpresoj që këto duhet të rishokohen ato politika dhe duhet të bëhet një politikë e re që mos të ketë lufta, sidomos në shtetet e fshinjet, atje në val shtetet e fuqishme, edhe pa marrë parasysh ato pasojë që mund të vijë, mund të dëmtohen edhe Amerika, po edhe Korea vetë nëse fillojnë atje ndonjë luftë. Unë po shpresoj këtë e ka shumë të qartë administrata e re dhe nuk do të lejojnë dhe nuk besoj që mund të vitë një luftë të tillë, po ja pra politika dhe Joe Biden janë kon këto dhe tash të administratës së re nuk e mendojnë që ketë luftë mes Koreas dhe SBA-s. Në informacionet që u keni, zoti Alimi, si interpreton Kremlini rrezikun e dy luftrave të reja pranë kufive të tij, dhe cilat janë edhe strategjitë e tij ndërkaq për të shmangur dhe për shkallëzime të mëtejshme? Po tash informacionet për momentin janë ato që janë dhe nuk besoj që mund të ketë një luftë minjer të nisës. Kam bë analiza se edhe çdo sen i ka analizat e veta, po edhe lufta do të bëhet matja sigurisë dhe shërbimit të inteligjencës çfarë i ofrojnë shtetet për të nisur në luftë dhe mund të sillen do lloj pika të dobta që ka armikë dhe mund të filloj, po kjo është ende herë për folë dhe nuk duhet biseduar dhe pa marrë parasysh ato rrethana çfarë kanë qenë dhe tash që janë, unë nuk e mendoj që mund të nisë ndonjë luftë e re mes SBA-s dhe asaj Koreas. E Delimi, në çmë mënyrë ndihmat e mëdha ushtarake ndërkaq për Ukrainën sinjalizojnë dhe qëllimet afatgjata të Shtetet Bashkuara të Amerikës në rajon dhe si e perceptojnë ndërkaq dhe këtë situatë Rusia dhe aleatët e saj?
Po tash administrata e re Donald Trump ka thonë që edhe luftën në Ukrainë do ta stopoj dhe sipas pretendimeve të tij dhe aludime që ka dhënë ato deklaratat gjatë fushatës dhe tash që se Amerika nuk ka para të zhvillosë për luftën në Ukrainë dhe këtë është një e keqe dhe unë po shpresoj që duhet të gjinet një zgjidhje pasqore edhe në Ukrainë atje dhe të ndalë lufta sa më shpejt dhe mos lejohet të ketë viktima atje si nga rradhat e Ukrainës ashtu nga rradhat e Rusisë, të paktën pa marrë parasysh që janë ushtar edhe të Ukrainës dhe Rusisë janë një kombet një gjaki dhe tash interesat globale e kanë shtypur për interesat ma shumë të Vladimir Putinit dhe këtë është edhe ushtar dhe të lufta dhe unë po shpresoj që më në fund edhe një poç përdhezë në fund tunelit edhe në Ukrainë dhe po shpresoj që ka mu zbrapë lufta dhe ka mu nalë se e dinë shumit marrëdhëniet mes Putinit dhe administratës të re të premtuar që kanë me gjetë një zgjidhje pasore dhe për të ndarë lufta është një sinjal i mirë dhe këtë të vikohet sa më shpejt dhe të ndalë lufta edhe atje. Ndërka i zoti Elimi, nevojë më për armatime. Izraeli ka pranuar vrasjen e liderit kryesor të Hamasit Ismail Haniyeh verën e kaluar në Iran. Ka qenë ministri i mbrojtjes Israel Katz që ka konfirmuar se prapa ekzekutimit qëndron shteti hebre. Komentet e tij duket se përbëjnë her pas here që Izraeli pranon përgjegjësinë për vrasjen e Haniyeh që u realizua në korrik përmes një shpërthimi në kryeqytetin e Iranit, Teheran, që atëherë Jeruzalemi zyrtar është konsideruar përgjegjës, por lideri hebraik vetëm sa e kishte lënë të kuptojë përfshirjen e tyre. Në një fjalim të mbajtur, Katz theksoi gjithashtu se Izraeli ka vrarë dhe lider të tjerë të Hamasit dhe Hezbollahut, ka ndihmuar në rrëzimin e regjimit të Bashar al-Assad dhe se ka shkatruar sistemet antiajrore të Iranit. Tani Izraeli është i fokusuar në goditjen e rebelëve Houthi në Yemen, ka bërë të ditur ministri. Ne do të dasim infrastrukturën e tyre strategjike dhe do t'i kapucim kokën leadershipit, ka shtuar ai. Haniyeh 62 vjeç ishte lideri i krahut politik të Hamasit dhe një figurë e rëndësishme organizatës prej disa dekadash. Ndërkaq zoti Elimi, për të ndalur pak edhe tek Izraeli por edhe Irani, ndërkaq kemi parë se para disa ditësh Izraeli ka pranuar edhe vrasjen e liderit kryesor të Hamasit Ismail Haniyeh verën e kaluar në Iran. Ka qenë vetë ministri i mbrojtjes pra Israel Katz që ka konfirmuar se prapa ekzekutimit pra qëndron shteti hebreu. Çfarë ndikimi ka pasur zoti Elimi vrasja e Ismail Haniyeh në strukturën dhe udhëheqjen e Hamasit në mendimin tuaj? Po, kjo vrasje e Hamasit kuptohet që ka vrarë lideri kryesor ditë që e dëmton kur të vran liderin kryesor të një organizatës, siç është tash Hamasit terroriste e shpallur edhe nga Shteti i Bashkuar të Amerikës dhe aleatët e tina, kuptohet kur të vran një kryesor është